Një ditë pas miratimit të rezolutës vjetore për Shqipërinë nga Parlamenti Evropian, e cila përfshin edhe rekomandimet për mbrojtjen e zonave natyrore, ka reaguar kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla. Balla ka deklaruar se një pjesë e formulimeve në rezolutë lidhen me një keq kuptim dhe se autoritetet shqiptare do të punojnë për sqarimin e tyre në vijim në Strasburg. Në pjesën e parë ka një keq kuptim, i cili do të lindë i keq kuptim, do mundohemi që pas 3 javësh përsëri në Strasburg, në Komitetin Parlamentar të Stabilizimit dhe Asociimit ta sqarojmë. Nuk ekziston në Shqipëri një park kombëtar me emrin Vjosa Nart. Pra, zonë e mbrojtur në Republikën e Shqipërisë, neni përkatës në ligjin 2017 apo në ligjin 2024 e garanton, por garanton gjithsesi që për zonat, për nivelin e 5, që nuk janë zonat mbrojtura, po janë peizazhe të mbrojtura, të mund të ketë ndërtime turistike apo ndërtime të tilla të natyrës së infrastrukturës lëvizëse. Sipas tij, në Shqipëri nuk ekziston një park kombëtar me emërtimin Vjosa Nart, por Parku Kombëtar i Vjosës, për të cilën ai ka theksuar se është i vetmi në Europë që mbron një sipërfaqe të tillë lumore pa ndërhyrje ndërtimore në pjesën e përcaktuar si park. Ai ka shtuar gjithashtu se zona Nart Pish-Poro përbën një njësi tjetër territoriale dhe se për këtë pjesë janë bërë sqarime dhe propozime për përshtatje në kuadër të standardeve europiane. Balla ka theksuar se pjesa tjetër e rezolutës lidhet me zbatimin e rekomandimeve dhe me detyrimet që burojnë nga legjislacioni europian për zonat e mbrojtura, të cilat Shqipëria po i përafron në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian.